Në Kosovë, autoritetet besojnë se zbatimi i marrëveshjes arritur me Serbinë në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian do zbatohet, me gjithë kundërshtimin e përfaqësuesve të komunitetit serb në veriun e vendit. Zyrtarët e Beogradit thanë se javën që vjen do të përpiqen të bindin serbët në veri që ta pranojnë marrëveshjen. Vëzhguesit e pavarur ndërkaq thonë se Bashkimi Evropian duhet të jetë garantuesi i zbatimit të marrëveshjes dhe nuk duhet të ngutet me veprimet shpërblyese për Serbinë pa siguruar zbatimin e saj. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Leonat Shehu. Zëvendës kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić ka paralajmëruar për javën që vjen mundësinë që të qëndrojnë në veriun e Kosovës për të bindur përfaqësuesit e serbëve që të pranojnë dhe të mos pengojnë zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Përfaqësuesit e serbëve në veri thonë se marrëveshja rrezikon interesat jetike të Serbisë dhe synon të mundësoj shtrirjen e autoritetit të Prishtinës në veri që për ta është e papranueshme. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se me gjithë kundërshtimet marrëveshja do të zbatohet. Pas një takimi me sekretarin e përgjithshëm të organizatës së bashkëpunimit islamik Ekmeledin Isan Oglu, ai tha se zbatimi i marrëveshjes është rruga e vetme dhe asnjë individ nuk mund ta pengojë. E di se ka sfida, e di se ka individ që janë kundër në veri, kemi individ që janë kundër edhe në parlamentin e Kosovës, ka individ që janë kundër edhe në parlamentin e Serbisë, por ma të për duhet të fokusohemi se kush po punon për implementim. Dhe për implementim punojnë institucionet e Kosovës, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO, OSBE-ja, por dhe jenë inkurajuese deklarimet e vendosurat e autoritetet e Beogradit që implementimi do të ndodhë pavarësisht nga refuzimi i disa individve që kanë bajtur në tension, kërcënim dhe paligjshmëri atë rajon tash e 14 vite. Por vëzhguesit thonë se çështja e zbatimit të marrëveshjes do të përballet me shumë sfida në veri. Fisni Korenica nga grupi për studime politike dhe juridike thotë se komuniteti i strukturave paralele në verin e Kosovës po e vështërsën shumë zbatimin e saj. Zbatimi i marrëveshjes në mes Kosovës dhe Serbisë është pika qendrore dhe pikë qendrore nuk është arritja kësaj marrëveshje, dhe në këtë kuptim nuk përshihet një mënyrë e qartë se si Bashkimi Evropian por dhe qeveria e Kosovës tentojnë që ta zbatojnë këtë marrëveshje atje, dhe në anën tjetër përshihet që ka një mosgatishmëri të Serbisë që realisht të heqë strukturat e saj paralele nga veri i Kosovës dhe që të bindet në mënyrë të përgjithshme një marrëveshje që ka arritur me Kosovën. Zoti Korenica thotë se Bashkimi Evropian duhet të jetë garantuesi i zbatimit të marrëveshjes dhe nuk duhet të ngutet me veprimet shpërblyese për Serbinë pa siguruar zbatimin e marrëveshjes. Kosova dhe Serbia më 19 prillare të një marrëveshje që u siguron serbëve në komunat veriore përgjithsi në fushën e policisë dhe gjyqësisë. Marrëveshja është mbështetur nga diplomacia europerëndimore, e cila e sheh atë si një hap të dyja vendeve drejt integrimeve evropiane. Javën e kaluar, Komisioni Evropian miratoi propozimin që Serbisë t'i jepet data e fillimit të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, ndërsa Kosovës ajo e negociatave për marrëveshjen e stabilizim asociimit. Por vendimi i Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian për këtë çështje që do të merret në fund të muajit qershor varet nga zbatimi i marrëveshjes ndërmjet dy vendeve. Javën e kaluar, delegacionet e Kosovës dhe Serbisë përfunduan pa marrëveshje diskutime dyditëshe në Bruksel mbi planin për zbatimin e marrëveshjes. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.